ka zhvillime nga gjykata e posaçme sa i takon tenderave të ushqimeve në Ministrinë e Mbrojtjes. Do të lidhemi drejt për drejt me gazetarin e Euronews Albania Eni Ferhati. Përshëndetje Eni, po e nisim pikërisht me këtë që sapo thash, hetimi për zyrtarët e Ministrisë së Mbrojtjes të akuzuar për shkelje në barazinë në tender. Çfarë ka ndodhur? Përshëndetje, atëherë prokuroria e posaçme SPAK ka shpallur mos kompetencën lidhur me këtë hetim të nisur në fakt pas kallëzimit të Partisë Demokratike lidhur me tenderin e ushqimeve për familjet në nevojë të zhvilluar nga Ministria e Mbrojtjes gjatë kohës së pandemisë. Pas verifikimeve disa mujore, prokuroria e posaçme ka arritur në konkluzionin se nuk kemi të bëjmë me element të veprës penale që lidhet me shkeljen e barazisë në tendera, por vetëm me shpërdorimin e detyrës, duke bërë në këtë mënyrë që kjo dosje t'i kaloi Prokurorisë Tiranës për kompetencë. Pak madje i është drejtuar edhe gjykatës posaçme, i cila ka pranuar kërkesën e Prokurorisë së posaçme. Kujtoj këtu që nën hetim u vun 4 persona, 4 zyrtarë të Ministrisë së Mbrojtjes, bëhet fjalë për Ylli Ymerin, Dafina Keçën, Andrea Dapaj dhe Sokol Zaimi, të cilët kanë qenë antarë të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave dhe në atë kohë pas kallëzimit të Partisë Demokratike u vunë në hetim si persona të dyshuar për veprat penale të shkeljes së barazisë në tenderave dhe shpërdorimit të detyrës. Tashmë kjo dosje edhe me miratimin e gjykatës posaçme do t'i kaloj Prokurorisë së Tiranës për verifikime të mëtejshme pasi shpërdorimi i detyrës në këto nivele i takon pikërisht Prokurorisë Kryeqytetit. Nga ana tjetër dua të kujtoj që lidhur me këtë hetim penal të kryer nga SPAK në pyetje është në atë kohë u mor edhe ish ministra e mbrojtjes Olta Gjaçka, e cila deklaroi lidhur me dijenin e faktit për këtë tender të zhvilluar dhe të akuzuar dhe anatemuar aq shumë nga opozita.